Për lexuesin kryeqytetas, disa nga botimet e fundit shqiptare më të pëlqyera vijnë nga fusha e publicistikës, por jo vetëm. Pardesyt e bardha është një libër publicistik nga autorja Luljeta Progni, që e dritë mbi protagonistët e dhjetorit të vitit 1990 në Shqipëri. Autorja nga Prizreni, Zaimi Hoxha, sjell romanin Krokama, një dramë në të cilën ngërshetohen shumë element psikologjike social dhe tregohen episode ku pas përfundimit të luftës në Kosovë, njerëzit e krimit nga Kosova dhe Shqipëria bashkohen në vallën e tyre gjallëzore. Mjaft i preferuar ka qenë edhe botimi më i fundit nga shkrimtari Madhir Teroagolli, me titull I përndjekur I dashurisë. Autori Erjus Mezini vjen me librin Shansi I dytë, një roman satir që përshkruan dhe vënë pa vese shqiptare, ndërsa I preferuar për lexuesit është edhe libri Sende që nxirrte deti, që sipas autorit është një ese e çlirët për historinë e dashurisë së shqiptarëve me Perëndimin gjatë viteve të diktaturës komuniste. Ndërsa libri Një kosovar në jetën time flet për lidhjen e dështuar të një kosovari dhe një çekeje, e cila përfundon me braktisjen e fëmijës së tyre. Autoria çeke Marketa Hekalova shprehet se përveç linjës së jetës private, libri ka dhe një linjë tjetër e cila lidhet me diplomacinë, bashkimin evropian dhe politikën, një kombinim midis imagjinatës dhe realitetit. Libri shqip duket se nuk preferohet shumë nga lexuesit. Në listën e librave më të shitur gjatë javës, vendin kryesor e zënë si gjithmonë përkthimet nga autor të njohur botëror. Përkthimet më të shitura gjatë kësaj jave vijojnë të jenë Burimi I jetës, libri I filozofes amerikane Ayn Rand, libri Bretkosa I autorit kinez Mo Yan, fitues I Çmimit Nobel në letërsi për vitin 2012. Daniel Steele mbetet akoma një ndër më të preferuarat me librin e saj më të fundit, Më prit dashuria ime, ndërsa Ivy Valdez vjen për lexuesin shqiptar me botimin Bukuroshja e Londrës.